duhet të jetë loja e PS-së në këtë rast në ballafaqim me Trepçe. Po kështu, këto dy ekipe u takuan tani 4 herë në finale. Sigurisht që ekipet tashmë e njohin shumë mirë njëra tjetrin, sigurisht edhe trenerat i njohin cilësit dhe rrezikun e ekipit kundërshtar. Mendoj që Peja atun kryesore të saj e ka nga vija e jashtme, nga pozitat e jashtme që është tregu mjaft efikase edhe për 3 pik. Normalisht në koordinim edhe me qendrën Valdo, e her pasere edhe Alban Veseli si lojtar krah qendrë, po në disa momente që ka luajtur edhe jashtë. Normalisht mbrojtja e fortë sigurisht do të jetë edhe çelësi i suksesit. Mendoj që në qoftë se Peja arrin ta ndal motorin e skuadrës Ken Brown, i cili shumë mirë koordinohet me lojtar të tjerë, duke filluar me Ajrizin, me Artisin, me Daniels, atëherë mendoj Peja do të dalë fituese në qoftë se arrin ta neutralizoj Ken Brown. Në anën tjetër, Trepça mendoj ka lojtar kualitativ, ka një Drilon Hajriz, i cili është duke u tregu mjaft i suksesshëm, i lojtari i cili personalisht mendoj që mund të luaj mjaft suksesshëm nga pozita 1 deri në 4. Domethënë me një mbrojtje të mirë, me një angazhim maksimal të Pejës ndaj, domethënë duke përkushtu koncentrim më i madh lojtarëve vendor Art Hajdari, Arjan Çallaku, të cilët mendoj që kanë kryer deri tani detyrat e tyre me mjaft sukses në këtë moment.